Asmer Bilali t'ju hoqën prangat nga duart për pak kohë, sa për t'i dhënë lam të mirë në fundit të atit dhe xhaxhajt dhe për të hedhur një grushdhe në varr. Pas drekën e së dielës, kur u përcollën për në banesën e fundit, Brahim dhe Astrid Bilali, ceremonisë u bashkua dhe ish bokseri kampion i Vllaznisë, i arrestuar në tetor të vitit të kaluar, së bashku me një grup personash të tjerë të lidhur me klanin kriminal Bajri. Para varrimit, familjarët e tij bën thirrje për të patur më shumë leje se sa disa orë. Mundësisht, në qovë sa është e mujtën, me alon 2 ditë të shpia Asmer Bilalin. Por autoritetet nuk ju përgjigjen dot pozitivisht kësaj kërkese. Ceremonia e varrimit të Astrid dhe Brahim Bilalit ka qenë tërkohën e monitoruar nga policia, ndërsa detajet e reja janë zbuluar nga atentati që tronditi Shkodrën dhe tërë opinionin publik para ditën e të shtunës. Njëri nga viktimat, Astrid Bilali, ju është kundra përgjigjur autorve të atentatit. Në vendin e ngjarjes janë gjetur kras gëzhojave të automatikut, me të cilin janë ekzekutuar dy vëllezërit Bilali dhe gëzhoja pistolete. Ndërsa pistoleta është gjetur pran trupit të Astrid Bilalit. Makina e përdorur nga autorët është deklaruar e vjedhur që në muajin 10 të 2018. Brenda në Benzin që dyshohet se u përdor nga atentatorët, u gjet arma e krimit të dyfisht. Policia ka shoqëruar 10 persona që prej të shtunës, por akoma nuk është shprehur asnjë fletë arresti për autorët e dyshuar të krimit, që siç tha edhe vetë ministri i Brendshëm Sandëlleshaj, dyshohet se ka ndodhur përlarje sapesh mes grupeve kriminale në qytetin e Shkodrës.